Bje, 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 e kam një ide, e kam një ide shumë të fort. A çka i tham ndonjëtit, të dhez kerrin, birë, mi qelë gjomat me fladit kerrin, se vëllohin zhego, birë, në më lëzihëm kerr, a? Që çfarë ide pju duket? Ide muti. Shumë bre i dhifsh, e la mi bëj qelë derën. Që të i ki ide të fort lëte. Mos e bë kësi ngulësi, birë, se ta qanë zotin fëmi. Nëse nëse e gjon nanën në herë. Të kam hyt, të kam hyt, ajde, ajde. Më mirë single, se me që kjo gruja në për seminare, mos me dit ka është, as mos me të kthy e qa. Uuuu, të lajti, të lajti, birë, ajde tash ti, ktheja, ktheja me një shpejt. Mas pari ato nuk e kam grunë edhe ma mirë me të shku femna në seminare se ma mirë me të shku femna në shit seminare se se me ditë qira të gojë. E që kjo të shumë e letë, birë, adi kërkas ke, që që ki. Edhe ti birë mos u bësh tefs, mos të bësh ta qenë zotin e vlata qenë. Është e vërtet që më ka shku femna në seminare e nuk u kthy hala mo. Ajo është veç një dhimbje, një dhimbje dhe disa vargje të këngës dashurie. A laureshëm, pa e pucit nuk e la kurrë. Jo, ka dalë se ka rënë këtu, unë e du me nxoni pari, ka dalë. A lidhem kush me nxëni paro birë, a shtymi? Lidhem me shtëpia, hajde. Po çfarë kart lidhni more se baraz me një po kap hini se se një që nxini naj sen kap hini mos ma tërlatni këto ec më shpejt. Qëto brava nuk di une. Shti. Ruj veç pak. Ka dalë, ka dalë, se i gjigje pa e thënë fjalën e fundit kur gjë nuk përfundon. Kom kry shkollë në Itali me qelë me kartel dyrt. Një një, me kartel, 00 leshi bjerë, me planet filma, më vjen këtë me qelë dyrt. Qele. S'di qa vi me juve në këtë vlla që eca. She, a vështë që befasaj, a? Shit, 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 kish me thonë dënje ti birë, bira, a pas ka alarm, a bira? E, po s'peshe besa se kryti me tatë. Pa e ta që s'ka lidhe se nale që sa alarmi dhe na hina i kopun se në ditë vina ta hy hy. Hajde, se, se. Kutu, kutu, birë, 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 kutu, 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 birë, kutu, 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 ma shpejt, ma shpejt. O, s'fa fllati. Ec, ec, o birë. Si pas kanë shumë zemjet. Oh, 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 oh. Kutu, o, s'fa fllati. Ec, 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 birë, kutu, kutu. Am ka myt figure birë në puma. O, ec, mëra, birë, kutu, i një mërë, Ka dalë mëre, ka dalë. Ti naj langa, naj zemës. Që s'fa fllati. Ma shpejt o birë, mos bënjë ajgare birë. Hajde beqani, hajde. Hajde me birë. Kutu, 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 birë, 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 kutu, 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 kutu. Që birë? O birë, më shumë në mëre kuqe qëra o pa me vjedhë o birë. Pa një ka dalë se s'jena për gut Që, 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 ja gjitha shoqër, mere be diva, mos mos bëzë. A je për gut nëjse? O vjedh një dukat, o birë, dukat. Pa, s'ka mëre birë. O edhe argjend bën mëre vish, lyp një diçka, bën. Ku e dukati, ku? O birë, ec mëre se se di mëre vish, lyp një, lyp një, lyp një birë, kutu, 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 kutu. E gjeta! E gjeta dukatin! Çfarë? Djalë dukat, që? Hajde, hina, bre. O, bire, pas da ru çantën, bre, po s'ka di poshtë S'ka merë, birë. O, lasë keni. Që to e kena bo veç me këqyr Sa shpejt veni, bravo Jeko, bravo, bravo, bravo. A ju thesha që në që vënuhen shpejt, a ju thesha që do, bravo, që keni. A, a, Unë është të unë është Unë është ku çfarë ta ka ti? O, zot i madh, o, zot i madh, kush të ka këto? E je more qyqona. Mos u shqetëso Zoj, se tash e thjerrim policinë. Jo, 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 mos e therr polici, nuk ka nevojë se i një. I një këta qyqona dhe s'ka rrezik naj sen pi tyne. A je Po vjen sigurt? keq, po që keni ardhë jo. A je sigurt? Jo, e sigurt me juve gjithë jam. Rregull. Faleminderit shumë. E, more të mira. Hishni këtu farë hollanka, që e keni vënu, hishni! A dini naj sen tjetër ju djem? Po, më në ndime edhe qysh. Edhe? Edhe valla ne me qysh, qysh. edhe Edhe më zbori që ta Bani, bani. Jall dukat. O po sha zotin, noj motra më se kom di që është banesa jote, nuk e kom Mshile, mshile gojën te. Unë veçina me ta vjedhë zemën se fort, fort jetu ma therë. Edhe mu fort e skort jetu ma therë. E mu, asnjoni nuk ma therni. Qysh more s'pju vjen marre kështu me hine për banesa. Po s'ka mëre kur gjë për juve këto, heq kur gjë s'ka për juve me vjedh. Qyqana. Nale, nale gojën, neve mos na thuj qyqana. S'tash ti gojën me një gisht këtë dim brëllta ta qeli gjak. Mos e më mu gjese se unë e luj. Hek me se më që ashtu edhe pse jeti banis tjone. Mirë. Nga, e, njëve dënjeti në ka qu me thirë, Dënjeti? po, për, për, për me shku në detje, unë e ti edhe, edhe unë. Edhe unë? Dënjeti? Ndeti? Ndi, ndi ti me shku jo, a? Shkani më e knaq në? Pse mos më shkon gigjen? Ndi ti, a? Pse mos më shtin gigja kom në zallë naj herë, a? Me luj që aty më plazh si krejt bota që knaqen, a? Jo. Ja mos me peshtin peshkirin aty në ato karikat e gjata, me pina i pija. Gigja kur një s'ka lypë shumë, bre? E të që i kini bo, jo edhe gigja që aty. Pas ka lidhe, se unë edhe familjen e kum pas fukara. Edhe në shkollë që ashtu kam bo ajgare me mu, më kam bullizu, qere e gigjë gipseri. Ku më s'më kanë gipser? Kërkush njëtë në mësë më dosht. Kërkush një një për kraje njëtë s'më ka bo, hajde gipser, më nëshmi bo që to, hajde me mu. S'ka lidhe. Shkoni knaqeni. Mshile gojën te. Gojën mshile. Mu dhëmt. Pashara mu dhëmt. Mu dhëmt, pashara për në me, po do mu dhëmt. Mu dhëmt, mu dhëmt. Mu dhëmt. Pashara mu dhëmt. Për një me kam. Është mirë me bo diçka për këtë djalë. U, birë, e kam edhe një ide tjetër. A i thujna dënjetit e thira djallin e migjës, a që e ka atje në Vërmicë, birë, që e ka atë hotelin, që ka SPA, bazenta, restauranta, sauna, të natë mirat birë i kesh. Plus që është ma mirë se në Turki, birë, që atje me qu. Ide e mirë bën. A vjen edhe dënjeti, a? Edhe unë po vi. Kërë të qitë komër mi mi koma e pe. Oj, oj ladik, E. qeli mëre sytë sa losin a nis? Shuj bre bir, shuj bre mos më përzi mu. Po du me më zgot më shumë befasi, aj lëp. Ruju bir, ruju, ruju për befasi se mundet me lëshu shpirti, a din? Për shembull unë me pa qët atletin me qët fytyrë, me më dal për para si befasisht, vis një pa edhe më shën zemra. Qifsha nonën. S'ki takat. Pse be, pse be bir nuk bosh e sinqert, ma bo lirdon vllovjem, po ta ha, po po më këqyrë me këto syqka të lazdrume. O, as që kesh të të këshyrë ty, bile. Dënjetin kesh të e ngu. Edhe lem rahat ti. O, mu këtë më këshyrë prano, zemër. Ti hajde, hajde, merre, merre ti me befasi atje. Edhe hajde që një ka 10 euro për naftë, hajde. Ti, ka klec? Jo me vëllën dorë, birë, pak më vonë t'jep. Bire mëre losin anisë për të qina unë shuplak bëmi parët. Me vëllën dorë. E, bira ti jepi? Po, birë. E une ati jepa se se pash? Ti mi dhe veç 5 euro. Po, e? Po. Që edhe 5, mirë është dhejti. U kry. U kry. Dënjet, a morëm na dëni dhumë bashkë? E jo, me jo, të më puna, ka dhoma plet aty. Që unë ta bëj një vend. Mbe ta bëj një vend se besoj se sonte deri më vonë ti ki mu dashurun mu. Bëllni be mos ja keni lodhë bothën qikës. Faleminderit shumë atlet. Mos tanin. Se unë jam ndryshe pi këtyne. Plus jam single, plus ja kom nis me ushtru qëtash, edhe full energji jam. Qysh edhe ti je tu ma gjujt, a? O, bir, të nëgjoni, edhe ty për të ka të vlenu, jo, bir. Budoni. Knena, bir. Djem, gjest mirë keni bo, a? Bashare more bir që një 10 vjetë du mi bo këtë djali befasi. Pa hajtë sot hajtë nesër. Qërë, shumë pak për du mi si njerëz, o bir. Edhe besëm që shumë kollaja bëna me gëzu njoni tjetrin. Veç edhe na myti materializmi. Për besë, nuk kushton shumë me bo dikën të lumtun. Jo, me kushtu kushton, se ollojnë për 2-3 dit detit del një misha pi xhebit si kur gjahesh. Plus ato me buk e me drog tonën. Pa, vitin e kalum ja thym Selanikut, të këshyrum këna pja thejna si vjetë. Si vjetë, unë du me shku në Zermat Zvicrës, me këta të ambasadës. Aty mund është edhe mu skiju verës, a din? S'kom qef me dalë në dilli pa kurrfarë arsye, a din mu pjek. Edhe vitaminën D e marr me gojë. Dhe jo vetëm. Djem. Ku jeni ve? O, da, da, da! Fal. Që të këto natyrale bre kumet se po atë si dikun. Hajde qiknej, bir. Ku? Që qiknej, për cel ma zonin, bir. Qiknej, vazhdo. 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 Va, në djoth. Ka është e pjesë? Në djoth. Veç drejt, veç drejt, bir. Drejt. Ja. A jeni afër? Po, po, hajde. Qele, o bir, qele. He? Qele sytë. Po thua? O, I qela, ue. Tërë, s'po shoh bir. e që më ra topi syve. Oh. E kom di që gjithë je kalë mas mirë. Në shë e zemrem trupin tënë mbi mua. Djem, falimderit shumë, më një me vazhdu ju tash. Hajde viq pak se s'ka nevojë me bo shumë të madhe, ha? Oj lop, oj lop. Hotelin, o budall. Oh, Venin ku të kena pru. oh. Falimderit shumë, ha? Gjithë kom pas që me shku në Turqi. Falimderit krejtve për pjesëmarrjen. Thanks, ha? Urime birë, edhe një cent tjera. Nuk e ka ditëlindje noj bushtër. Më qeli më gojën ti? Që që ka ditë që ashtu ke emocioni? Dikush e ka ditëlindjen sot? Urime ditëlindjen krejt atyne që e kanë sot. Djem. Shumë faleminderit se ëndër e kom pas me shku në Turqi. Vërmi qena. Ha? Edhe, edhe Turqia pas ka vërmica? Shkoj të marrë Tarkanin ashtë atë. Du, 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 di, li, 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 Tarkan! Abi! Që kë po menon që është në Turqi. Në është për birë, le të menën, se që na. Le të knaqet. Mos ja prish ëndrrat o birë. Be, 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 be. Qyre që të sen, që që vjen me njere. Mirë se erdhët në hotelin Lakeside. Çok isla burada, çok isla yer. Maşallah biz isteysek e, bir rezervasyon la- yapalım burada. Preti, E, Po i thot, a muj me fol turqisht se më vjen ma kallaj. A i huj është kjo? Jo, jemi është ke. E, o- olursa bir içi bilet alalım, se şimdi gider uçağımız. E, gidelim hemen, se olmaz öyle şimdi. Po thot i këtu i të është adin, po i Prizrenit, veç zari ka met pikë furit, adin. I kena bu dhe rezervime. A muj pasaportat mi pas, ju lutem? Faleminderit. Nëse ka mundësi, adin me na lon aty të exiti, adin, ose afër xhamit të aeroplanit, se unë të gebark, adin, pe kam shumë problem, po ma munon si po niset, adin, pe kam shumë problem. E, Për mu ku dush, unë se kam problemi për një parashut, adin me pas, adin për siguri. E, edhe mu një parashut, po mu ma jep të kuq, ti adin zi që kur të shoh mi, kuq e zi. Se si punë jam unë shu. Adin, e- a du me na po që më shefem. Ej. Ku jena? A po na sheh? Aj! A veç e di di. E kom shkru një kong me chat GPT, vet. Edhe tani e kom traumatizu në Word. Go. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Le të më shkel kerri Se boll ke ma Kuku me s'fa njeri Pas ka dala jo Edhe? Qysh edhe? Mos më babaj ato maj mos e qona akoma në gujt ashti. Të qif nona mec të njëtën veç vetë mec. U martosh me një burrë dek burri, tani des shti ti të vujt për të. Torsha të vorët, ti ti knofsha ti thursha që të vargje. Majmun. O psikopat, o idiot, o njeri trash, o njeri keq. I murem dhumat! Bima se qels. E qu, e të kraj kirit. Unë e ti sonte, për t'i dhezim pak qiret, për të mushim uj, për të kupim kitë venin aty, a? Për të dhezim vërmicën e Turqisë. A, që më thuti? Kam edhe një kangë për ty. I ka shkru MC Beka. Gëm. Le të më shkel keri. Boll, boll ke mu. I ka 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 se se strofe po ka tash janë një vazhdim është. Le të më shkel keri. E që që edhe më zukut be ka dole se nashta adin mujna mund se besa besa linda ik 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 besa linda. Çfarë idiote, a more, o zot. Sa mirë mi pa qifte të knaqë. O, gjithë jetën veç i këshështe. Me atletin kesh të full. S'folja as me ty, qa pa këqyrë? E ka ti më Oh. E, a e ki vetë në i kënë që ke ardhë këtë? Kërkon heq. Të shtë duhet. E ti, qa po lyp këto? Ore, këtu... E, uh, unë këtu e, për... Për që? Për qëta, për qëta? E pse, a, a ki kallzu diçka për Mitrovicën? Jo, një kur gjë nuk di raportin progresit? Jo se, që kur gjë? I të është me kallzu? I drejta më më. Ej. Ej. Këto e, e ka një, një shok i babës tem. Edhe ai e ka shok, shok e shoka. Jonë mbledh këtë shok. Kam formu një ushtri. Të na i djali axhës vet. Po, kështu që, a din, kjo është si e jemja. Me hangër me pi qatë ki qef mënesh, a din, një jo një jo si, si në shpi tëne. Seriozisht e kam. Faleminderit, po jam të pi. Të pift, bëlla mbark, më fal, e, e hangsh, me qënush. E qysh ke ardhë këto? Me sy mshel. Si motherfucker OG. Largo kamën. A më don me ta kallzu pak peshkaqenin? Qysh? I, them, a po don me pa qysh po notoj si peshkaqen? Ban qa dush Gixh. Normal që bëj, se unë jam bën bën. A po don pak ma këndem? Shtriju, unë po gjuna. Pak edhe po ngulna. Pak edhe po tutna. Po, motrën. Ha! Mo, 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 mo. I got it, I got it. Oh! Si janë këpë bira ata, shkështë të nëzonë? A që shë femnat e ke po vëno, shkan qef mi lutë e mi. Unë të kisha lutë më qu se kesh të i pa lutë teshat, bir. Pa e be birë si janë unë me lengë më këto sene të i pa lutë teshat. Po le birën jam të fulë për tema serioze, birë të fulë për paçavra. Po le birë se gjinja flasin në birë. Birat e gardhit, edhe fjalët e hallkut s'e nal kurr. The bitches is snitches. O birë, le e burr, badihava birë lash, badihava shpërlash, badihava parfumusësh, veshësh. Kur mrenda je zënd o birë, zënd je. Ama me të ardhera bodh birë nuk ka fort sukses. Hajt, hajt, qera unë, qera unë, dhe se po du me pushu pak, hajt. Pse a je tu meditu pak a? Po, jam tu menu për nonën tone. Hajt qera unë e për një qiro se po du me flajt pak, hajt. E nxuni gjumi shplutëm fol për femna mu këtë. Po ne kam shpirtin e bardhë, s'menaj veç për vete, menaj edhe për ty. Mëre mut, mut i mal. Vojmë flajt kuka. Bëni një tush para se me i në bazen, se po të vjen era both. Ah, mëre lire dan, mëre. O, Liridon, e po të shton, ojn, ojn. Ti o bira e lopa që je, a ki vesh a syja, s'po më sheh që, a s'po më nin që jem të flejta? E që mos ma thi, birë, se po du me, me pushu pak. Hajde gëzuar, urime për hajr, hajde këqejna mbi tavolina. Mi, që që lidha bira e pa veç ta. Des me pa Ermalin edhe Gito Gjizin ty bo duet, a? Hajde gëzuar, urime për hajr. Vesalida? A menove që kam dek, a? Jo, e dita që je tu fullirat. Dhe ta kësha gujë, si të hëngësha zemër. Kallzoj bre? Kallzoj bre që je ka i pëlqen se lujti mas teje, lujti. Vesalinda? Qëre, qysh në të i me një dorë? Qëre, qëre? Vesalinda? Qëre, qysh në të i mrapa? Vesalinda? Qëre, qysh në të i anash? Vesalinda, qëre pa duk? Qej, qej, jam ve. E kum ditë që ti je djali mirë. Shumë je vëzhgimtare e vëmendshme. Më pëlqen qetësia jote. Më pëlqen fjalët e tua dhe especially më pëlqen qëndrimi jot. Në këtë moment caktum. Sa menova që je djalë i mirë, gabova. Ti pja merrke femnën shokit. Pse atë pas ka nxonë gigja? Qysh, mua? Veselina! Po, ama mos i trego se nuk e din ai. Veselina! Nuk di natën e... Veselina! Nuk di nuk... Qoftë, shok i mirë, nimoj. Hajde birë. Veselina! Achtung, Achtung! Është ka dënë time kështu. Qu. Danke, Veselinda. Viele danke. Viele pule danke. Eh, tash, masi ma pshtove jetën, unë e detyrona më kujdes për ty, për të jetën. Qa me bo? Të ka kone shkrume, më kom bashkë të jetën unë e ti. O, prit, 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 prit. Mos u pos një veç pak veç t'i marrë dhe paloma. Veselinda, Veselinda. Ta kom qi atë unë, kujna, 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 ha? Kujna, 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 ha? E kam një dhomë origjinal. Dhe më unë është e madhe, si ke dhoma tjera, veç unë t'jepi 50% ma lirë. Jo për nëjë sen veç e paske ashtin e zotnis. Po nëse do me shku her pas here, atër t'jep 60% ma lirë. E, atë po du, bëj qashtu, qashtu po du, që qelsin ku e ki. Merë qëtu si poshtë, se paske ashtin e zotnis e paske. Merë. Sa dhe? Po, këp të kabilës. Uh, nothing, nothing. Uh, it's, uh, uh, yeah. Uh, Wake fajk. Uh, Gixhinjo. uh, Trullanos. Ponganos mas femnus. Yes, yes, yes. Olha. Mëti, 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 se moj men, qështu që këma hungër. Oh, hani, hani, se kërë ma të izë bojni. Donian, me kë një në dhomë? Me plak. Apo vjen dhomë teme kam një shtrat zbrazt? Jo, Felime. A je geja? Po është zotin kallzam. Që je gej kallzam. Kësh me gej? Kë... Ej, di nuk e ki ide që muj me boni me i bret. Unë ta bëj yllin që qështu që. Ani pro kë ke shumë pa pak. Shumë të kisha ro hun ve hun gjak të kisha qi dy det kishe rrjedh. Pa pak. Oh! Ja nisi me pëlqy pak. E familjen. Më falë, kjo pagesa është për juve? E pagun Bobi, faleminderit. Për besë nuk e njoh babën tuaj. Shit. Nuk kam pare, a ki pare ti? Jo, centën s'ta kam birë. Ja, së unë s'ta, as unë s'kam, go. A mos e ke bo një farë djali që pe njek një çikë këtu nëpër hotel? Po, e kom pa. E, atina që e këtë faktur se ai ka u martu që tash edhe pak, e na ka thirrë neve këtë vendin, ka unë pja një dreke po ase. Edhe që që të kartel dhomës, unë nuk po flej sonte këtu, që ku e ki, se më kanë dalë do punë, do na më kthy gjithçysh. Po djem? Po, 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 kena më kthy, kena shumë punë. Shumë punë, faleminderit për mikpritjen, jena konë shumë të kënaqur, faleminderit. Faleminderit për juve. Lehtë. Sa në djem e këm ka dalë. Shkum, E, gigjës të pritni, ha? Bir, gigj. Më falë, bir, e di që ti a delën besoj shumë në ty. Suksese. Veç nuk është që e lam për të keq, gigjën birë, ja lam 10 euro për autobus. Ja bir, se lam se i morën se na vim për naftë rrugës. Në losh po mbezohet qysh nuk dul i ngjofshëm pronari me mua. As djali hoxhës, as burri daj, as s'ma ngjofti babi, ni. Po që kjo një farë kemrë, e dine? A, folet ja? O Big Brother, o zëri arsyes, o, o vlovi shtremt. Qyre be bir, qyre, qyre ftyrën, qyre vesht, si ventilator i ko. Kuku, qyre qinonën pa puqa. S'dveti be bir kërkush kërë që shuj. Ai me si po bëj si me, se më që shtu edhin që tu ki me nejtë, e ish keme të A lonë. se morëm e qa? Hiq pe marrim, Hiq pe morëm, hajde. Një me e keni, ha? Po të hanë shumë goja aty. Atlet. Ja, s'ka atlet, s'ka. Edhe po të thëmë be Genc, mos fol, ty apet po të kruhet botha me fol. Po të thëmë, veç prek e recën, aty mos... Ja, shku.